Kontrolli me dron nga ajri zbuloi se në këtë zonë të pyllëzuar në fshatin Dajç të Shkodrës, po kultivohej bim narkotike kanabisativa. Policia vendosi të ndërhyjë në mbrëmje nga ku operacioni mori emrin Muzgu. Anton Dreka, 25 vjeç, banues në fshatin Gram, shukap në kushtet e flagrancës, duke ruajtur parcelën e drogës. Marian Livadhi nga fshati Suka i Dajcit arriti t'i shpëtoi policisë, duke përfituar nga errësira dhe terreni, 25 vjeçari mundi të largohet dhe tashmë është në kërkim. Dy të rinjt po kultivonin 180 bim të dyshuara narkotike kanabisativa, të cilat u azgjësuan përmes djegjes. Ajo që bie në sy në parcelë është prania e vazove, që kanë ngre dyshime se fillimisht, bimët narkotike janë kultivuar aty dhe më pas në teren të hapur. Kjo metodë është hasur edhe në operacionet të tjera anti-kanabis kryesisht në Shkodër. Policia ndërkohë thotë se në bashkëpunim me prokurorinë, po punojnë për identifikimin dhe arrestimin e personave të tjerë, të cilët janë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Operacionet e policisë së shtetit kanë konfirmuar se parcelat e vogla në zonat e thella malore dhe shtëpitë e barit janë kthyer në metodat kryesore të kultivimit të bimëve narkotike në vend.